E rëndësishme është që janë plocuar kushtet për zjedet besueshme, tha komisari Ham, para më rritje së ti në shkup. Sekretarë për gjithë shumë i Livizës Besa Avrim Gashi tha se fokus i Besës është beteje me bëdhin e jo më opositën. Historianës Shqiptarë versojnë se thiret për vlazrim bashkim të cilat lansohen nga lesedëmë i kujtojnë Shqiptarëve krimet e komunizmi. Parlamenti studentori Universitetit e Europës Juglindore ka protestuar sot për parandalimin e shkrire së munchme të universitetit të tyre në Universitetin në Tereza. Në mërëma të ndruar shikues, pa tako më sërish me lajmet këtu në televizion shenja. Komisari Europian për zgjerim dhe politikë finësori Johannes Han, para ardhjes në shkup, ka thënë se më rëndësi është se janë kryuar kushte për mbajtën e zjedheve më një më dhjetë djetor. A i pritet që të takot me liderët e partive politike, prokurorën speciale si dhe sektorin një qeveritarë. Në rëndësi është që kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve të besueshme janë plotësuar. Kjo është deklarata e komisarit Johanes Hahn para vizitës së tij nesër në Shkup. Në njoftimin e Komisionit Evropian, theksoi se qëllimi kryesor i Hahnit është që të bëhet kontroll mbi zhvillimet politike, zgjedhjet parlamentare në dhjetor, si dhe zbatimin urgjent i reformave prioritare. Marveshe a rritur verën e kaluar nga anë e të ditë partive politike dhe caktimi i datës e zgjedeve për këtë djetor janë një hapë i mirë. Por kjo është vetëm fillimi. është me rëndësi që kushtet për zgjedeve të besueshme të rësish të janë plëtsuar nëse qytetarët mund lirëshën të marim pjesë në to. Han Mestjera ka thënë se në bisedime që do të zhvilloj nesër do të insistoj edhe në implementimin e reformave prioritare që janë kërkuar në raportin e pribes. E gjithë kjo është shumë e rëndësi që vendit të kryoj progres në rungën drejt integrimeve euroatlantike, gjithashtu me padurim pres që të dëgjën nga prokurori special për punën e saj dhe me sfidat me të cilët balafaqohet ajo. Han në shku për pos me prokurorin special e Kati Cajaneva, pritet të takohet me partit në shkruese të marveshës të përgjinos, kryeministrin Emil Dimitriev dhe me përfatsues të sektorit civil. Nërsa zëvendës kriminisi për qështje Europiana arbor ademi në një konferencë për shtyp të regoj se në takimin që kishtë me Eurokomisionerin për zjerim dhe eficjensi Johannes Han para dy jave, e ka njëftuar atë detajisht ish me situatën e vendit tonë dhe me përgaditet lidur me zjedet e parakoshme parlamentare. Ademi u shprej se Macedonia ka, ka perspektive Europiane dëshmi për këtë është edhe vizita e nesërme e Eurokomisarit Han. Në vazhdim, potencion Ademi do të përkushtohen në zbatimin e të gjitha dëtyrymeve të cilë të vlerëson si zgjidhje e vetme për dalje nga kriza politike. Neve në mbetë që të përkushtojmi pas organizimit të zgjedhjeve dhe në monyër më intenzive të implementojmë të gjitha ato reforma të cilët janë edhe të nevojshme e që kanë të bëjnë me sundimin e së drejtës, ekonomin dhe me procesin e harmonizimit të legislacionit ton me të drejtën e bashkimit e Lësënëme opozitare kërkoj që të tërhiqen të gjitha propozime të rendit të ditës në Komisionin Parlamentar për zjedhe dhe emrime, pasi si pas tyre pushteti po punson ushtar partijak në institucione. Nga bëdija propozimin e til të lësë dëmës e cilësuan si vepër kundër shqiptarve të cilë vë kërkon votën. Ilja Dimovski nga nga tjetër theksoj se vëmëro dhe përmëne nuk do të ikë nga zjedhe dhe se prej të hënë shpërbëhet këbendit. Mos shpërbërja e kuvendit pas iniciativës së djeshme të LSDM-s ka përplasur sërish deputetet nga socialdemokratët Goran Sugarevski ka akuzuar vëmëro dhe pëmënajnë dhe bëdin se vazhdojnë të bëjnë punësime të ushtarve partijak në për institucione. Për këtë arsye, a i kërkoj që të hiqen të gjitha pikat e rendit të ditës të Komisionit për zjedhe dhe emrime. Sugarevski akuzoi partit në pushtet se vazhdojnë pazarin e koalicionimit që po e bëjnë tashmë të të gjysma. Vi e vqera, eklatant në izbegaf Ju mbrëm në mënyr e klatante ikët nga zgjedhjet, do të thot ikët nga propozimi pasër si kristali dhe i qartë i opozitës që kuvendit të shpërbëhet. Shikoni, qytetarë të nderuar të bëri vëmërot dhe pëmëne e dje. Pas propozimit të opozitës që të shpërbëhet ku vendi, lëshoj kumtes mashtruese se të silët bugjeti në orën 17, në orën 19 të shpërbëhet ku Shikoni kumtesën e kryetarit të kuvendit vendi Trajko Veljanovski, i cilit sakton seancë për të hënën. Partitën në pushtet vëtuan kundër propozimit të lësëdomas nga BDI deputeti Tala Gjaferi tha se as pak nuk u ikin zgjedeve duke potencuar se lësëdoma disa her ka refuzuar të dalë në zgjede. Gjaferi shtoj se me propozimin që të hiqen disa nga pikat e rendit të ditës, lësëdoma të shmoj si edhe në shqiptarve, si të atyre që i ka në kryesi. Shtu se odnesu a do Balkanskjetër, fond i do... Sa ka të bëj me fondin balkanik dhe për zyrën për bashkëpunim rinor, i cili si pas marveshës filestare duhet të jetë me seli në Tiran, është mirë që prej këtu i hapë të teza ndaj selës suaj, ndaj atyre që i parfatsoni në bordin ekzekutiv, më konkretisht Muhammed Zeqiri dhe Edmond Ademit, pa tjetër të drejtojmë kështu, dhe është mirë që prej këtu u dërguat porosi fillimisht atyre të dyve, dhe me këtë dhe të gjithë atyre që u drejtojni dhe veçanërisht shqiptareve. Ndërsa nga partia Macedonase në pushtet, Deputeti Ilja Dimovski tha se LSDM ka shpikur lojloj mënyrash për të shmangur zgjedeve të kërkuara nga vëmëro të pëmëne. Dve godinive molime, Dy vite u lusim, dy vite bëni loj loj përpjekjesh, shpikni fantom, trupat cenzurues, gjithë shka shpikët që të ikni nga zgjedjet. Andaj kolegu Sugarevski, as pak mos u mërzitni, në emër të grupit parlamentar të vëmëro dë pëmënes, duat ju njoftoj se me njëherë pas votimit të bugjetit të macionis, i gjithë grupi deputetve të koalicionit për maqenonimë të mirë, pa dilem do të votoj për shpërbërin e kuvendit dhe prej të hënën do shkojmë në zgjedje, në zgjedje nga të cilët ju do të merë një mësim. Deputeti i pavarur Pavle Trajanov propozoi që në rend ditës sot të futen edhe ligjet për prokurorinë speciale publike, por kjo nuk kaloi pasi nuk u mbështet nga deputetët e VMRO të PMS, LSDM, dhe dorëzoi iniciativë për shpërbërjen urgjente të kuvendit dhe shpalljen e zgjedhjeve më 11 dhjet dhjetor dhe shpreh gatishmëri që në këto zgjedhje të shkojë edhe pa ligjet për prokurorinë speciale publike dhe balancimin e njësive zgjedhore, pa të cilat zgjedhjet mund të jenë kundër Në emisionin e mbrëm shumë arena në televizionin Shenja, sekretari për gjithë shumë i Livizës Besa Afrim Gashi, theksoj se partia tyre ka bërë gjithë shka që ta rjetë bashkëpunimi në por se gjithë mon ka hasë në refuzime. A i tha gjithashtu se tani e tutje, Besa do të fokusot në në poshtje në bëdijis. Nuk kam betur një grimës gjeje që na ka shkuar në dërmen se mund të shkoj në frimën e bashkimit opozitar e që nuk e kemi bërë. Kështu shprehnë në emisionin debativ Arena Afrim Gashi, sekretari i përgjithshëm i lëvizjes Besa, duke folur mbi refuzimin e ftesës për takim nga ana e LRPDS-së dhe Unitetit. Ai ka shtuar se ata që e dëshirojnë bashkëpunimin gjejnë mënyra për të bashkëpunuar, ndërsa ata që nuk e duan gjejnë arsye për të mos bashkëpunuar. Nëse duan bashkëpunim të opozitës, një prej subjekteve të rëndësishme sipas neve, sipas gjithëve, është RDK-ja duhet të jetë pjesë e atij koalicioni. RDK i kemi fatkeqësisht i kemi dy RDK. Njëra që e ka legitimitetin e organeve të dhe tjetra që e ka vullën. Njëra e cila dëshiron bashkëpunim edhe tjetra që nuk donë bashkëpunim. Besa është me atë RDK që donë bashkëpunimin edhe Lire për dëshëja është me atë rëdëkët që nuk e do bashkunimin. Analisti politik Ismet Ramadani në arena thase nëse synimi i partive jash parlamentare është rëzimi BDI-së të keqës së shqiptareve si që quajtja i partinë e Ahmetit, atëherë qështet protokolare nuk duhet të kenë rëndësi. Dal nga dal, zhjetjet ku po afroan. Dhe në qëfse është synimi sinqert për të bashkëpunuar për të largu këtë qeverisjet keqe, atëhere nuk duhet si pas me e pra të të nëziren ose të, të, të kapen në qështë të cilat thjesht në, në, në synimin për të bashku dhe për të, për të fitu opozita, nuk kanë shumë rëndësi. Ndërkaq, politologu Gjenis Sulejmani tha sa jo që duhet të bëjnë partit e reja opozitare, është që fokusin e tyre të përqendrojnë në shpalosin e asaj që ofrojnë popullit, e jo të meren me zvete, nga se vlerëson se populli është i lodhur me retorikën do pashkohet apo jo opozita. Populli do të dëgjoj që pa kanë të ofrojnë subjektet e reja politike. Në këtë mënyrë, mendoj se uh, politikanët e opozitës tani do të fitojnë një farë kredibiliteti, në anketat e deri ta nishme, numri atyre që nuk votojnë, nëse nuk janë të interesuar të votojnë, në është dikun bi 50%. Sigurisht lufta për të marrë atë janë të përsa Do të të apatia politike është rritur. Do të të beteja dhe synimi kryesor do të jetë të reqe e këtyre votuezve, po në kuptohet ajo të bëhet me, me bingje politike, me program politik, që është ndryshën nga ajo që në stop e përmendim e keqe e përgjithshme. Më tutje gjatë debatit, Afrim Gashi tha se fokus i besës tani e tutje do të jetë në mposhqin e bdi s A i tha se është rëndësishme që në opinion të mos kriojt bindja se BDI mund të delë për sëri fituese e zgjedjeve, dhe sa tregoj edhe mënyrën se si mund të mposhtet ajo. Vetëm këtë pun duhet ta luftojmë bashkarisht. E para, ti motivojmë shqiptarët që ditën e zgjedjeve të dalin të votojnë, sa jo është dita ose verdikti i tyre 4 vjeqarë, edhe dyta vërdikti. Mos ta votojnë bdi po le ta votojnë një parti opozitare, cilën ndun ato. A i shtoj se tani ka zgjede për kë mund të votohet, nga se dheri tani, si që tha i, shqiptarët kanë qenë të detyruar të votojnë më pak të keqin mes Ahmetit dhe Thashit. Parula të e lansuar e në margjën e fundit lësë dhe mësë në gjasonin me thiret për vlazrim bashkim që Shqiptarët të kujtoj në periudën më të erët historisë kur në emër të vlazrim bashkimit u pushkatuan dhe masakruan dhjetra mira civil shqiptarë, thonë historianët. Ata shtojnë se kjo parullu rikthejt nga opozita Macedona se me qëllim që të josh elektoratin shqiptarë për zgjede të arshme parlamentare. Thirrjet për vëllazërim bashkim, të cilat në mënyra të ndryshme lansoheshin në marshin e fundit të organizuar nga LSDM-ja opozitare, sipas historianëve, jo vetëm që nuk do të joshin shqiptarët, por i kanë irrituar ata edhe më shumë, pasi vëllazërim bashkimi i kujton shqiptarët në komunizmin jugosllav, nga i cili kanë bësuar më së shumti shqiptarët. Me këtë mënyrë të veprimit, sipas Sevda Ildemirit, LSDM vetëm ka dëshmuar se është vazhdimësi e Partisë Komuniste dhe nuk ka ndryshuar nga mendësia e vjetër politike. Po faktikisht lidhja socialdemokrate e Maqedonisë është një pasazh se dhe direkte, dhe, dhe më thonë, edhe ideologike, edhe praktike, mund më themi, e partisë komunisët të Macedonisë. Dhe rrjedhe mesh, dhe më me thonë, ajo, ajo oratori që ndoshtë të dikur e kanë përdojrë, edhe krerët komunisë, tani fatkesisht vazhdojnë edhe në këtë kohë të re, kur me ndohet se lësë dhe mëja me një farë reforme është modernizuar, me gjitha të, dhe më thonë, shifet se ajto mbetjet ideologjike komuniste janë, thellë të ngulitura në këtë subjekt politikë. Macedonas. Unë mendoj se koha e vlazërin bashkimit ka vdekur që moti dhe është një iluzioni ma, do me thonë që tani në këtë kohë me ose dikush të mendoj për gjerat të tila. Historiani Kjerim Lita thot se vlazrim bashkimi kujton shqiptarët në një të kaluar të jetë të hidhur, pasi pikerisht në emër të kësa idologie, janë pushkatuar dhe masakruar djetra mira shqiptarë që nga lufta dytë botrore e deri në rënjen e ishtë sistemit komunist. Për parula lezim bashkim, njëhet është parullet ideologjisë komuniste e Jugoslave dhe asaj shqiptare. Në mënë të kësaj parule, thën, janë kështë shrejtu, në mënë të asë që nga vitin 1924 këndej, dheri shpërbërin e ishë Jugoslavis dhe ramin e komunizmit si këtu më shumë në Shqipëri, thën, janë ba krime të paparën dhe po për shqiptare veç mas ndaj shtresave intelektuale shqiptare. Lita thot se edhe vetë lësë dëmë është e vetë se projekti për vlazrim bashkim është i parealizuashëm në ditët e sotme, por kjo parti si pasti ka për qëlin që për mes kësaj retorike të përvidoj votuës nga elektoratës shqiptar dhe të shfrizoj të nga partit e teritanishme shqiptare. Ndrojmë temë, vazhdojnë loja me 34 kandidatët për polistë si të cilët përfunduan trejnimi në muaj mprilë. Ata sot patën takime me Ministrin e Financave dhe të punëve të brendshme. Ministrin e Financave u ka thonë se problemi që tek Ministria e brendshme, ndërsa kjo e fundit thotë të kundërtën. Ministri i Financave Kirill Minovski dhe a i punove të brendshme Oliver Spasovski vazhdojnë të luajnë lojën e ping-pongut me 34 policet, shumica prej të cilëve shqiptar, e të cilët përfunduan trajnimin, dhambetimin dhe mbetën papun për shkak se Ministri i Brendshëm Spasovski ditë më paru tha se problemi që ndronë të këtë Ministria e Financave, policet sot kërkuan takim e Ministri Minovski, i cili i pranoj, por pas takimit, ata së lishtë të shgënyër, sepse Ministri i Financave u ka thënë se problemi që ndronë të këtë Ministria e Punëve të Brendshme. Dhe diskutome Ministri i Financave dhe pytëm ku është ku që ndronë problemi për ne, a i tha se neve duhet që të Ministria e Punëve të Brendshme të lëshoj vendim pune për ne e jo kërkes për mjeti financiare për roga tona. Ne dhe i bëm një pytë e Ministrit të Finanseve, a ka mundësi që neve të punsohme para zjedheva apo si qëtët për shpërndarin e parlamentit, a i theksoj thase shumë zorë është që të punsohme para para kësaj kohë, para zjedhjeve. Pas takimit me Ministrin e Financave Minovski, policet u drejtuan sërisht të këministria e punëve të brendshme, ndërsa prej atje sërisht problemin e vendosën të këfinancët duke u adorzuar policetve të papunësuar të gjithë dokumentacionin që Ministria e punëve të brendshme e ka bërë dhe dorzuar për punësimin e tyre. Bif me gure vo, vo më vërë kujnë e primja, Ishim lartë në MPB, në thanë se kërkesa e pare cila është dërguar nga ana e MPB-s në financa është që për të miratot bugjeti, që për 34 është refuzuar herën e parë nga ish Ministri i Financave Stavrevski, Jaku Shkruan. Ministri e Financave nuk ka mundësi të dalë në ndim. Në dhanë edhe një dokument ku të regon se edhepse vendimi e zbatuar për 420 kandidat të cilët 10% për e tyre bje në bas të pikeve, por 434 e kanë kryer me sukses trajnimin dhe këtu ka dokument se më përbë kërkon dhe ka vërtetim se do të na napunsoj nëse ka konfirmim prej financave. Prej në muaj në pril, 34 policët vazhdojnë të zvaritën për punësimin e tyre, kur bashkë me 400 kolegët e tjerë, pas përfundimit të trajnimit me sukses, kanë dhënë dhe betimin për punë dhe kanë marë dhe uniformat. Nga 34 policët, 22 prej tyre janë shqiptar. Parlamenti studentor i UEJLS ka protestuar sot para Universitetit e Europës ju me kërkes që të ndalot diskriminimi financial në studime, ruajtjen ekonomisë Universitetit e Europës ju glindore dhe parandalimin e shkrydje së mund shmet Universitetit të tyre në Universitetin në themilime si për në Tereza. Ata thonë se nuk kanë as gjë kundur Universitetit të ri, por janë kundur cënimit të cilsis dhe autonomisë UEJLS. Për shfrydzimin o objektit e njët, kushtet e njëta për studim, ruajtja e autonomisë si brendë, si dhe ruajtja e cilsis që ofron UEJL, janë arsue që inzorën në protest disa nga studentët e Universitetit të Europës Juglindore. Në komunikatën e Parlamentit Studentor të UEJL, stuet se studentët kanë dalur për të shprehur paknacin e tyre kundër shfrydzimit, bashkimit apo shkryrjesë o Universitetit të Europës Juglindore në Universitetin në Themelime Sipër në Teres. Ne studentët jemi kategorikisht kundër shkryrës apo më mirë mirëtën ribrendimit universitetit ton, të universitetit tonë, dërhyrës së pas krupullët në autonomi të universitetit tonë nga politika ditore që deri më tani kjo universitet ka qenë imun da i këti fenomeni negativ. Nuk kemi asë gje kundër universitetit në themelim nën Tereza, për kundëra zi jurojmë sukseze që si dhe punë të mbarë, të bëtë zotive të vetës dhe të kriojt të njëjtën cilësi, por edhe më të e përse q Ndryshe kjo mund të konsiderojt si një paralajmrim që të mos lejohet një shkritje mundshme në të ardhmen pasi dit më parë, kanë marrë një garancin nga rektori i UEJL se një gjetil nuk do të ndodhë. Realisht, kemi pas takime, kemi pas edhe me rektorin, ata në adha një garancë plot që nuk do të këtë shkritje. Sot morëm edhe një letër zyrtare nga ana e kryetarit bordit Denis Farington, i cili po ashtu të njëtën ka garantu që nuk do të lejohet një shkritje tilë, po që do tjetë një bashkëpunim a me universitetet me qëllim që ti ndimohet në në stërezë. Në më thonë, kjo ka qenë kreta i mesajit të cilën e kemi marrë ne prej instancave më të larta zyrtare të këti universitetet. Reagimi studentëve vjen pas vendimi që Universiteti në Nateres për shkak të mungesës e një objektit të vetin të shfryzoj hapsirat e universitetit e Europës ju glindore, por edhe pas deklaratës së Ministrit të Arsimit dhe Shkencës, i cili nuk e përjashtoj mundësin që në të armen këto dy universitetet të shkrihe në një të vetëm. Turqia vazhdon të ndihmoj banor të rajoneve të prekura nga vërshimet e 6 gushtit në Shkup. Institucioni për menajgjimin e emergjensave dhe fatkecive në Turqi, AFAD, ka vazhduar sot me shpëndarin e teknikës e bardh dhe elementeve shtopiake për familje të prekura. Si pas vëndzretorit të afat ndihmat turke dhe rritani ka arritur vlerën e 900.000 eurove. Republika e Turqis ka vazhduar të ndimoj rajonet e prej nga vërshimet në Shkup. Në kuadrët e kësaj, kryesia e menajimit e emergjencave dhe fatkecive në Turqi, a ka shpërndar ndima për banorët e prej nga kjo fatkeci. Zëvëndës drejtori për gjithë që i afat Hamza të zhjeler, në deklaratën e ti të dhënë me këtë rast, theksoj se sot do të shpërndaj teknike barë dhe pajisje elektroshtëpjake, si dhe theksoj rëndësin e bashkëpunimit në ndërkomtar në situatat të këtila. Në temat të tila, bashkëpunimin ndërkomtar i shteteve është i nevojshëm. Në këtë kontekst ishte rëndësishme që të qëndronim pram vlezërve tanë në Macedoni për balë kësaj fatkecije natyrore. Që në tithën e parë, institucionet rëndësishme të Turqis si Afat, gjysmë hëna e kuqe, Këzëllaj, Krye Bashkia e Stambolit, Krye Bashkia e Bursës dhe të tjera, ishin këtu për të ndihmuar të prekurit. Ta është delen më te i se do të vazhdojnë të qëndrojnë pranë qytetarave të Macedonisë. Artën... Ndihma që kemi siel në kalojnë 900.000 euro, këto ndihma do të vazhdojnë, sot afati do të shpërndaj pajisi elektroshtëpjake për të prekurit nga përmbytjet. A i gjithashtu tha se Turqia në mbështetje ndërkomtare për ndima nuk bënd alime racore apo fetare dhe se aktivitetin e saj humanitar e ka shtrirë në të gjithë botën. A i shtoj se vendi i ti do të vazhdoj të qëndroj pran të gjithë personave në nevoj në të gjithë botën. Ndërko, me njëherë pas vërshimeve që përfshin disa vend të shkupit, Turqia ka dërguar disa herë ndima për banorët e prekur, përfshirë këtu edhe ekipe dhe makinerit e cilët ndimua në pastrimin e rrugëve dhe shtëpive. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili qendet në Beograd, tha se Trepça është zemra e Kosovës. Ushtria amerikane bombardoi tre vendodhje radarësh në Yemen pasi një luftëtani amerikan u sulmua me raketa për herë të dytë brenda pak ditësh. Në vazhdim rajoni dhe skena ndërkombëtare në forumin e sigurisë që po mbahet në Beograd, kryeminisi i Shqipërisë Edi Rama tha se Trepça është zemra e Kosovës, ndërsa homologu i tij serb Aleksandar Vučić tha se me ligjin për Trepçën Kosova ka bërë më të keqen e mundshme për ekonominë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama deklaroi se Trepça u takon të gjithë qytetarëve të Kosovës njëjtë, si shqiptarve ashtu edhe serbëve dhe nga këtu qëllimi i shërbisë dhe Shqipërisë duhet të jetë lumturia të dy popujve. Në forumin e sigurisë i cili ka filluar të mërkurën në panelin ku bisedohet për marrëdhëniet mes shqiptarëve dhe serbëve dhe stabilitetit e Europës juglindore, Rama tha se minira e Trepçës gjendet në zemrën e Kosovës. It's not about choosing Njërezit në Sërbi duhet të kuptojnë se trepqa është zemra e Kosovës dhe si e til u takon të gjithë atyre që jetojnë në Kosovë si shqiptareve, ashtu edhe sërbëve. Kosova është një të qështje rrëthë cilës ka mos pajtime me Serbis dhe Shqipëris për të shtuar se do të ishte mirë për të gjithë që Serbia sa më partë të njohë pavarësi e Kosovës. Kërëmisi Serb Aleksandar Vucic nga ana e ti tha se Kosova ka bërë më të keqen të mundshme për ekonomin e trepqës duke miratuar një liqë për të, me cilin 80% e minirës kalon në pronsi të qeverisë të Kosovës, për shtuar se nuk e ka të qartë përse është bërë një gjë e tilë. Më gjeni një serb të vetëm i cili pajtohet madh veprim. Serbia do të vazhdoj dialogun me Kosovën për të gjetur kompromiset e nevojshme. Ritheksoj se rruga jon strategike është rruga drejt bashkimit evropian dhe këtë që thasht tani u a kam thënë të gjithve në Bruxelles dhe Washington. Ndo shta nuk ju pëlqej, por kjo është politikat të cilën e udhej që unë, me gjithat, ne do të mbajmë lidhjet e forta edhe me Rusinë. Forumi i siguris i gjashti më ratë ka filluar të mërkurën dhe do zjas dherë më 14 të torë. Në mledhe do të shfaqen bi 100 folës dhe 700 pjesë të cilët do të diskutojnë në 25 temat të ndryshme duke përfshirë strategjin e Europian në siguris, procesin e zjerimit të bashkimit e Europian, stabilitetin politik dhe ndërtimin e institucioneve në Europën një glindore, dialogu Beograt-Prishtin, mardhenjet me Sërbis dhe Natos, si dhe krizen me emigrantët. Nërka që shefi i grupit parlamentar të listë të serbën në kuvendin e Kosovës, Slav Kosimic, së bashku me deputet tjerë të kësaj liste sot dërguan ankesën e tyre të nëshkruan nga 10 deputet në gjykatën kushtetuese të Kosovës në lidhe me Ligjin për trepshën që umira të uajave në kaluar në kuvendin e Kosovës. Deputetet e listë të serbë kanë ngrirë punën e tyre në kuvend me njerë pas miratimit të ligjit për trepshën. Pas dorzimit ankesës, shefi i grupit parlamentar të listë të serbën në Kosovë, Slav Kos Kavës. Usfajanjem zakona o trepqi pre svega... Me miratimin e ligjit për trepqen nuk respektohen të drejtate popullit sërp. Për këtë arsye e ligjit për trepqen duhet të rishikohet dhe të pranohet në pajtim e njenin 81 dhe po ashtu me kushtetutën e Kosovës. Gjithashtu ligjit për trepqen nuk ka marrë parashish Komisionin për Komunitetin dhe me këtë është të shkelur njeni 78 i kushtetutës e Kosovës po ashtu ligje nuk është rishqyrtuar dhe nuk janë konsultuar antarë të këti komuniteti me qka është të shkelur në një 68 i kushtetutës. Do të vazhdojmë të themi nga skena ndërkombëtare, të paktën 13 persona kanë vdekur nga sulmet e sotme ajrore të kryera nga forcat ruse, të cilat kishin në shënjestër rajonet që mbahen në kontroll të opozitës siriane në Halep. Në një prononcim për agjencinë Anadolu, zyrtari i mbrojtjes civile Najib al tha se avionet rusë kishin shënjestruar lagjet në lindje të Halepit, duke i sulmuar me bomba vakum. Ai sqaroi se në vendngjarje kanë mbritur ekipet për kërkim dhe shpëtim të personave të cilët mund të kenë mbetur në ngërmadhat e ndërtesave të goditura nga avionët e Rusisë. Të mërkurën së pak shkaku 94 persona humbën jetën nga sulmet ajrore në rajonet nën kontrolin opozitarve, kryusisht në Halep, kryqytetin Damask, si dhe në Idlib. Bombat me vëqit të lartë shkatruese që përdorin avionet rus një e ndryshe edhe si gjuetarë të bunkerve, ku banorë të Halepit në dikimin e kyre bombave përshkryuajn me tërmetin. Këto bomba në rast të kontaktit me tokën mund të hapin gropa me një thellësi prej 5 deri në 7 metra. Ushtëria Amerikane bombardoj tre vendodhje radarës në Jemen pasi një luftani Amerikanë usilmua me raketa për herë të dytë brenda pak ditësh në detin e kuqë. Pentagoni thasë se vlerësimet para prake të regojnë se u shkatruan tre radarë që ishin të implikuan në sulmet në dajanisë Amerikane. Zyrtarë Amerikanë deklaruan se raketat kundra një su lishuan nga teritori Jemenit që kontrolojt nga rebelet Huthi dhe që mbështeten nga Irani. Mësot se kundrë përgjigja Amerikanë u autorizua nga presidenti Barack Obama. Ushtarak Amerikanë thanë se p Kaufk në operacionin që u kryen nga një destroyer amerikan. Si pas Pentagoni, surme të kuvizuara për vetë u bën për të garantuar sigurin e personel të shtarak, si dhe e lirin e lundrimit. Në komunikat gjithashtu shkryet se Shobat do të i përgjigjet pa hezituar gjdo kërsnimin tjetër të njashëm. Miliona vajzat të mitura në përbot janë pre abuzimeve, diskriminimeve ose të martesave të detyruara në moshtë të njomë. O këbët organizatat tjera humanitare bëjnë thirje për angazhim serios në mbrojtjen e të drejtave të grave të reja duke publikuar shifra alarmante mbi fenomenin Në bot janë mbi 700 milion gratë martuara në mosh të mitur dhe që është dashur të heqin dorë nga rritja normale, fizike dhe mendore. Gjdo vit, 15 milion martesa kanë si protagonist një vajzë të mitur, 5 milion vajza më pak se 15 vjeq u është dashur të përbalen me shtazani të parakoshme dhe dhun në familje, ka dekleruar shefi UNICEF-it në Itali, Giacomo Guerra. Guerra ka dëksuar sa arsimimi i vajzave është investimi më i fuqishëm që një komp mund të bëj, pasi një e gjetil përshpeton luftën kundër varfërisë, mundjeve, pabarazisë dhe diskriminimit gjinorë. Një tjetër e dhënë të rëndit se është se rreth 70.000 vajzat të moshave nga 15 dheri dhe në 19 vjeq humbi një jetën përshkak të komplikimeve që verifikon gjatë shtatë zëni së lindjes. Të do përmjullu më të edicion të, të ndrojt të ndruar shqipues, fanderi që ishit me leve në